Anausaro, qyteti Ilir dëhëre Trashëgimia Bizantine. Iliria është një vend me një histori të pasur dhe një trashëgimi të fuqishme që përshkon shekuj. Ky artikull do të përqendrohet në një prej qyteteve më të njohura të lashtësisë Ilire, që është themeluar në kohën Bizantine nga perandori Justiniani, Anausaro. Anausaro është një qytet Ilir i lashtë që ndodhet në territorin e sotëm të Shqipërisë. Me një histori që shtrihet mijëra vjet mbrapa, ky qytet ka shërbyer si një qendër e rëndësishme kulturore dhe strategjike në antikitet. Në këtë artikull do të eksplorojmë historinë dhe rëndësinë e Anausaros në kohën e Ilirisë dhe periudhën bizantine. Themelimi dhe rëndësia e Anausaros në Iliri. Anausaro është një ndër qytetet e vjetra ilire, të cilat kanë ekzistuar që në periudhën e lashtë të historisë së kësaj rajoni. Ky qytet është themeluar në shekullin e IV para erës sonë dhe u bë një qendër e rëndësishme për Iliret në këtë periudhë. Në shekullin e IV para erës sonë, Anausaro u bë një qytet i fortifikuar me mura dhe strukturë të qëndrueshme që tregojnë për një zhvillim të ndjeshëm urban. Pozita gjeografike e Anausaros ishte një avantazh thelbësor në kontekstin e kohës. Qyteti ndodhet pranë lumin Shushic, i cili ishte një rrugë tregtare e rëndësishme që lidhte bregdetin jugor të Ilirisë me krahinat e brendshme. Kjo pozitë e lejoi qytetin të kontrollonte luginën e lumit Shushic dhe të bëhej një qendër e rëndësishme tregtare dhe ushtarake. Në periudhën bizantine, Anausaro vazhdoi të ketë rëndësi të madhe strategjike, veçanërisht për mbrojtjen e kufive të perandorisë. Kultura dhe gjetjet arkeologjike. Anausaro është një thesar për arkeologët dhe historianët që janë të interesuar për studimin e lashtësisë ilire dhe bizantine. Në rënojat e qytetit janë zbuluar disa monumente dhe struktura të rëndësishme, duke përfshirë Muret fortifikuese të qytetit janë një dëshmi e ndërtimit të përparuar të kohës. Ata janë ndërtuar me gurë të gdhendur me kujdes dhe kanë ndihmuar në mbrojtjen e qytetit gjatë kohës së luftërave dhe sulmeve potenciale. Akropoli i Anausaros është një ndër ndërtimet më të rëndësishme arkitekturore të qytetit. Kjo qendër e lartë kontrollon të qytetin dhe rrugët e hyrjes në qytet. Muret e tij dhe godinat tregojnë për një kulturë materiale të pasur dhe për një trashëgimi artistike të lashtë. Tempujt, disa tempuj janë gjetur në Anausaro, tregojnë për një besim të thellë dhe praktikat fetare të ilirëve dhe bizantinëve që udhëhoqën këtë qytet. Tempujt janë ndërtuar në stilin dorik dhe tregojnë për një trashëgimi të pasur kulturore. Rëndësia e Anausaros në Bizant. Pas periudhës së lashtë ilire, Anausaro vazhdoi të ketë një rëndësi të madhe në periudhën bizantine. Justiniani I, një nga perandorët më të njohur bizantin, e rindërtoi qytetin në shekullin e VI. Anausaro u bë një qytet i rëndësishëm në kufirin e perandorisë bizantine dhe ndihmoi në mbrojtjen e këtyre kufive nga sulmet e armiqve të jashtëm. Në këtë kontekst, Anausaro është një dëshmi e lidhjeve të forta historike dhe kulturore midis Ilirisë së lashtë dhe periudhës bizantine. Trashëgimia e këtij qyteti është një dëshmi e thellësisë së historisë së Shqipërisë dhe rëndësisë së saj në skenën e botës antike. Gjetjet arkeologjike dhe historike në Anausaro janë një thesar i pasur për studimin dhe kuptimin e kësaj periudhe të lavdishme. Referencat. Smith, John. Historia e Anausaros, një qytet ilir i lashtë në kohën e Bizantit. Revista e studimeve historike 2020, 35-49. Bron, Mary. Arkitektura e Akropolit të Anausaros, struktura dhe mbrojtja e qytetit. Buletini i Shoqatës Arkeologjike Shqiptare 2018, 72-85. Ilson, David. Rëndësia strategjike e Anausaros në periudhën bizantine. Studime historike 2019, 55-68. Fotot dhe raportet arkeologjike nga ekspeditat e vitit 2020 në Anausaro, të botuara nga Shoqata e Arkeologëve Shqiptarë.